Rreth 6 muaj pas tërmetit të fund nëntorit në Durrës, filloi operacioni i shembjes së godinë të dëmtuara në strukturë, bazuar në ekspertizën e thelluar të Institutit të Ndërtimit, miratuar nga Këshilli Bashkiak Durrës. Në një konferencë për shtyp të datës 7 korrik, Partia Demokratike Durrës bëri me dije se numri i shkollave që kanë mësuar dëme është 14, ndërkohë që në listë për të shëmbur figurojnë 29, pa përfshirë godinat që do të rikonstruktohen. Ndërkohë, në muajin shtator pritet të rifilloj viti i ri mosimor, i cili në Durrës, në kushtet e krijuara, do të krijojë kaos, si pasojë mungesës së godinave për të zhvilluar procesin mosimor. Po t'i referohemi premtimeve të kryeministrit Rama, rindërtimi i shkollave do të përfundojë në 26 nëntor. Por ky nuk është i vetmi problemi i arsimit në Durrës gjatë kësaj periudhe. Në katër shkolla do të zhvillohet konkursi për pozicionin e drejtuesit, dy të sistemit të mesëm dhe dy të atij nëntëvjeçar. Zyra Arsimore Vendore Durrës ka publikuar në rrjetin social Facebook listën e institucioneve arsimore ku do të hapen procedurat e konkurrimit për drejtues. Konkretisht, shkollat e mesme Naim Frashi dhe Benardina Qeraxhia dhe shkollat nëntëvjeçare Jusuf Puka dhe Nën Tereza. Arsyet e ndërrimit të drejtuesve në këto institucione janë të paqarta, pasi dhe informacioni nga institucioni përkatës mungon. Por, kur ka nisur përgatitjet për fillimin e vitit të ri mosimor, në katër shkolla në Durrës duhet të vendoset një drejtues, për më tepër që dy prej tyre janë të përfshira në procesin e rindërtimit, Naim Frashi dhe Benardina Qeraxhia.